Këngëtari Sinan Hoxha ka ndarë me ndjekësit e tij një moment të jetë emocionues në rrjetet sociale, teksa surprizoi babain e tij pak para nisjes për në umre. Në videon e publikuar, Sinani shfaqet duke i dhuruar të atit një tortë simbolike me motive fetare, ndërsa atmosfera është plot ngrohtësi dhe emocion. Babai i tij shihet i prekur nga gjesti i këngëtarit, duke përqafuar me dashuri dhe mirënjohje. Krahas videos, Sinani ka shkruar një dedikim të ndjerë ku shpreh respektin dhe lutjen për babain e tij, duke i uruar shëndet, paqe dhe udhëtim të mbarë drejt vendeve të shenjta. Babai im i dashur, po nisesh drejt vendit më të shenjtë, dhe zemra ime është plot krenari dhe emocione. Allahu të le të soft udhëtimin, të pranoj çdo lutje, çdo hap dhe çdo qëllim të pastër, u kthefsh me zemër të qetë, me shpirt të pastruar dhe me bekime për të gjithë familjen tonë. Udhëtim të mbarë dhe Allahu qoftë gjithmonë me ty, deklaroi Sinan Hoxha në profilin e tij në Instagram. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga Showbizi shqiptar.